Kryeministri Edi Rama ka vendosur që analizën 6 mujore të qeverisë ta zhvillojë në Durrës, në një prej 17 hoteleve ku janë streguar qytetarët të cilët mbetën pa shtëpi pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit. Edhe pse mbledhja e ministrave është thirrur për të diskutuar ecurinë e qeverisë gjatë vitit 2019 e prioritetet për vitin e ardhshëm, në kushtet kur në tre qarqe të vendit është në fuqi gjendja e fatkeqësisë natyrore, fokusi kryesor ka qenë menaxhimi i pasojave të tërmetit. Objektivi ynë është që brenda pranverës gjithçka të jetë nisur dhe brenda 6 muajit të parë një pjesë e madhe e atyre që janë sot në banesat individuale të jenë sistemuar në një shpitre. Ndërkohë që sigurisht për ata që do të hynë në apartamente në lagjet e reja ndërtohen, do të vazhdojnë të qëndrojnë në sistemin e qeras deri kur të jenë gati për të ardhur në shtëpitë e reja. Përtej situatës së vështirë të krijuar për shkak të tërmetit, në mbledhjen që zgjati rreth 8 orë është diskutuar edhe puna e qeverisë për aspektet e tjera si lufta kundër krimit organizuar, për të cilën shefi i qeverisë Ramas qëroi se në janar miratohet paketa KÇK. Do të vazhdoj puna gjithashtu për zbatimin e paktit për universitetin me ndërtimin e kampusit të ri universitar. Ndërkohë që sipas Ramës, vëmendje do të kenë edhe investimet në infrastrukturë. Shumë shpejt do të shpallet procedura për rrugën e re që do ndërtohet tërësisht nga e para Thuman Kashar Rogozhin, pra një segment Thuman Rogozhin. Po ashtu po punohet dhe besoj që shpejt do të shpallet procedura për tunelin e Llogaras, që është një tjetër vepër e rëndësishme publike, dhe pastaj një sër veprash tjera, Shëngjin Velipoja, dhe të tjera vepra që janë goxha të rëndësishme, por që po t'i numërojmë mund të rrim këtu deri pas darkës, dhe ju e fakt tani e mora vesh që keni këtu që prisni prej kohe dhe nuk e di pse ju lanë të prisni, mund të kisha thënë më parë. Në fund të analizës 6 mujore të qeverisë, e vetmja vërejtje publike, Kryeministri Rama për antarët e kabinetit të tij ka qenë pasqyrimi i punës së kryer. Unë besoj që kushe punën e bërë dhe kushe me orë tëra shumë gjëra që janë bërë ose janë në proces, vërtet mendoj që është një punë goxha e madhe dhe ndoshta një nga gjërat që ne do ta shohim se si mund të përmirësohet është komunikimi dhe informimi për këto punë, pasi në një pjesë të tyre me drejt ju nuk keni vëmendje sepse keni gjëra që janë më tërheqëse dhe më të rëndësishme atë ditë për publikun. Çdo ditë ka lajmet e veta, çdo ditë ka ngjarjet e veta, çdo ditë ka sensacionet e veta, kështu që këtë aspekt nuk mund të fajsoheni, por mbase ne mund të fajsojmë veten për mos gjetin ende të mënyrave të duhura për të përçuar tek publiku informacion mbi shumë gjëra që faktikisht janë bërë dhe bëhen.